Ish drejtuesi i policisë, zoti Arben Hadërmata, do të jetë me mua në një lidhje direkte për të diskutuar rreth ndryshimeve të fundit në policinë e shtetit, por gjithashtu edhe rreth ngjarjeve që kanë tronditur vendin ditët e fundit. Mirëmëngjes zoti Hadërmata, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes dhe ju. Besoj e keni parë daljen e fundit të ministrit të brendshëm zotit Ervin Hoxha, ku lajmëroi dorëheqjen e ish drejtorit përgjithshëm policisë shtetit zotit Rumbullaku, ndërkohë që përkohësisht është zgjedhur në krye do të jetë zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë. Si i komentoni këto ndryshime dhe mbi të gjitha daljen e tij të parë? Tashi unë do thosha patkesisht këto lloj ndryshime që janë bota shemon mod në kuptimin e asaj që sa lvizin ministrat, ndrojnë drejtor, sa lvizin drejtor të ndrojnë drejtor të qarqeve dhe në aspektin procedurial nuk mendoj që ka ndonjë gjë, kurse në aspektin e asaj të dinamikës të punës të vazhdimësisë të punës policisë, unë nuk mendoj që ndryshimet janë të vlefshme, sepse ikin një palemra dhe vinë një palemra tjera. Ndryshimet, mendoj unë, në parim, do kishin vlerë nëse realisht pohet një analizë mirëfillt dhe aty ku çalon puna dhe ka nevojë për ndryshime, patjetër që duhet me bën ndryshimet, sepse ndryshimet kanë dinamizmin e vet dhe sjellin, mendoj që sjellin atë mirësi ose prodhojnë diçka të re që dhe në këtë moment i ka mungu, po them, policisë ose ati drejtimit të qarkut të më të tash. Në këtë aspekt nuk mendoj që janë të këqia ndryshimet, po mënyra se si servirë dhe mënyra se si bohen, unë nuk mendoj që i shërben qëllimit ose asaj të paktën çfarë ne na thuhet ose çfarë ne na servirët si publik. Qofse do morëm dy emrat konkret, Rumullaku dhe Bishga janë bashkohës. Aq më tepër kanë qenë edhe shok klasë, se kanë qenë edhe bashkohës të mitë. Kështu që në aspektin e resis ose të mendësis ose të rinis, ku di unë, nuk ka ndonjë vlerë në kuptimin e asaj. Në aspektin profesional, prapë unë nuk mendoj që ka ndonjë ndryshim në faktin me ato çfarë unë i njoh të dy. Si largohet Rumbullaku pas dy vitesh? Si largohet Rumbullaku pas dy vitesh, zoti Hadërmata? Tani të kuptojmë i drejtë. Edhe sa do të hiqemi si kur të fshihemi pas gishtit, nuk fshihemi dhe të pas gishtit. Drejtori përgjithshëm i policisë shtetit është një person që pa tjetër duhet ketë pëlqimin e politikës, se dhe vetë mënyra se si emrohet dhe si shkarkohet është në migratur që emrohet nga këshilli i ministrave, pra nga kryetari i qeverisë sot nga Edi Rama. Dhe në këtë aspekt, pavarësisht se ne themi ligje thet që duhet jetë person teknik, nga arketat politike janë. Dhe në momentin që ministri i ri vjen, a i ka një projekt të rimendoj unë, parimisht, se nuk është që di se që do bojë zoti Hoxha, po unë thëmë, ministri i vjen parimisht, me ndonë dhe që kanë këshilohet nga këshiltarë të mirë apo të këshi, nuk di të themë që është nevojshme që të bojët lëvizja e drejtojt për gjithën policisë. Për mua, personalisht, nuk me ndoj që është nevojshme. Drejtojt për gjithën e policisë ka një mandat, du të apërmylli mandatin përvesh rasteve kur janë raste flagrante që kanë bojnë ose binë desh me ligjin e policisë të. Por, këta vinë me këte mendësi, duhen të gjoja si po e regulojmë dhe të t'i paraqesin publiku se duke ndryshuar disa emra, ndryshon situata që për mua nuk ekziston filloj fenomeni, sepse duhet ndryshoj totalisht strategia. Ministri thot që do bojë një risi në mënyrën e emrimit, atë pak të në qarthuhet, në mënyrën e konkursit. Me aplikime, po. Nuk me ndoj që është në gjo që realisht bohet përveç asaj që thuhet, se nërshë i thuhet, nërshë i bohet, pra në fundit do piketohet nga politika, kush do e drejtoj i përgjithshëm policisë. A do rri Bishga, apo do vi një drejtor tjetër i përgjithshëm. Nuk është që me ndoj që zotë Rumullaku në kuptimin asaj ka shkilgjur, sepse kjo është situata, në aspektin asaj, por mos të harrojmë sepse, tash, në arkesat politike që qeveria jep, ministri jep, Edi Rama jep, policisë shtetit, janë shumë të mëdhaja dhe realisht në aspektin asaj që janë dominojnë të në arkesa politike,
me anën profesionale të kush do jetë në kryet policisë qytetit. Pra, sa do i zotit të jesh nga anë profesionale, politika nuk lën që ti ta zhvillosh këtë profesionalizëm, po do ta kanalizosh në ulëshjet e saj për qëllimet e saj politike. Pra, nëse do marrin protestat, po theme, protestat e rrugës. Realisht, për mendimin tim, ose të paktën që mua më bën lëvizje shpesh, aty s'ka fare pse të ndërhyj policia në këto nivele. Asë me gaz do cjellë, sa se ashtë një drejtë të qytetarve. Pra, politika i thotë që duhet me shkua, me i shtypa të protestus, me ingres varë, ku dihune, në thetë tash, pra, janë të ngarkesa që japin gjithë drejtuzve të policishtetit, politikave nuk ka të bëj këtu pasaj aspekti shumë profesional, sepse nuk e lona ata që ti ta drejtoj në kuptimin nga anë a konceptit profesional policinë e shtetë. Zoti Ajder Mataj, do të ndryshim pak temën e diskutimeve tona për të kaluar tek ngjarjet e rënda të ditëve të fundit. Brenda 6 muajsh, 2 vrasje, po pak a shumë të njëjta, në të njëjtin fshat, në Shën Avlash, fëmijët kanë vrarë prindrit e tyre. Në muajin shkurt, 3 fëmijët i morën jetën pëllumb metës, në mes të gushtit, një 30 vjeçari i mori jetën babait të tij. Ngjarje vërtet të rënda, tronditse. Patjetër që një ngjarje shumë e rëndë, aq më tepër një krim që ndodh brenda familjes, paktën dhe ato dhe në to momente, a çfarë thuhet ose çfarë ne si dim nëpërmjet ne dhe publiku ka informacion nëpërmjet mediave, pra është një ngjarje ku aq më tepër që çdo lloj krimi është i rëndë, çdo lloj humbje jete është padyshim gjë shumë e rëndë, por aq më tepër në aspektin njerëzor është shumë më rënd kur krimi ndodh brenda familjes dhe aq më tepër kur djali arrin dhe ose fëmijët siç e thatë ju për ngjarjen e parë arrin që të vrasin babain e tyre. Mendoj që dhe në këto momente që ne kemi informacion që policia ka arrit që të bëj një punë të mirë, do thosha unë, sepse në momentin që bëj një punë të mirë, ne du të themi që bëj një punë. Policia e Durrësit në rastin konkret, po, në zbulimin. Sepse njëra se si është zhvilluar ngjarja, ishte pak e vështirë për ta hetuar, pra njëra se si është organizuar. Pasaj motivet në cilat justifikon autori dyshuar që njëra se si ka realizuar krimin, pra, që armën e ka pas babaj, unë kom dërhyrë për t'ja heq nga dora, shkre, po këta janë, ta janë gjora që në aspektin teknik dhe i përkasin hetimit, por nga ana, po theme politikës penale, me ndoj që është gjo mirë që autori krimit, po këtën tani, i dyshuar, ndodhet prapa hekurave, pastaj motivet e qarta, mendoj që hetimi do të nxjerrë dhe në fund,